مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. Lusim Allahun xhela shanuhu, më shpërblyje imamin tuaj të ndershëm, doktor Berat Hashanin, për këtë lexim të bukur. Pa fillojmë edhe këtë mezhlis të santit. Kjo është takimi i katërt i joni sot me vëllezër dhe me motra. I lutemi Allahu xhela shanuhu me na ndihmojë edhe neve dhe ju. Thuani amin. Po fillojmë me bismillah. Çdo punë që fillohet me bismillah është e bereqetshme, është e suksesshme. Dhe i dashur i jon Muhamedi alayhi salatu wassalam na ka mësuar, po kullu amal dhi bal, kullu amalin, kullu amrin dhi bal, la yubda'u bi bismillah fa huwa abtar. Çdo punë me rëndësi, nëse nuk fillohet me emrin e Zotit, me bismillah, ajo është abtar. E keni mësu kaptinën inna atajnakel kauthara. Abtar do me thonë i këputur nga bereqeti, i shkëputur nga mirësia, i shkëputur nga suksesi. Do të thotë çdo punë çka fillohet, nëse nuk themi bismillah, suksesi është mangu. Këtë kemi dëshmuar dhe jetën tonë praktike. Po, dikush fillon me ngrënë bukë pa bismillah, po ku ta shohësh atë person nuk po din se si më ngjihet. Han bukë sa 2-3 persona, unë tohet shpejt, po pa bereqet. Po dikush me bismillah, edhe një kafshore vogël, po ato i jep Allahu ati fuqi. Me bismillah, kur kemi përgatit seminare, fjalime ndryshme, koha ngusht, stresi i madh, mirë po çdo gjë ka shkuar mirë. Provime kur kemi hi, me bismillah, ju kemi mbështetur Allahu xhelle xhelaluhu, dora, lapsi ka shku bukur ka shku. Je përgjegjë. E këshilloj veten edhe ju motra të ndershme, nanat të ndershme, ju vëllezër të ndershëm, ju djemë të ri, mos e harroni bismillahin. Shumë lehtë, shumë lezetshme është. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahu xhelle xhelaluhu, i cili është, po i plot fuqish, i plot mëshirshëm, Rahman. Allahu ka shumë cilësi, ka shumë të mira, por një prej atyre është edhe i gjithë mëshirshëm. Rahman, ala wazni fa'lan, i thënë gjuhën arabe në gramatik, do të thotë diçka që ka shumë. Rahim, tash këtë rahmet, këtë mëshirë që e ka i madhi Zot, ai e tregon atë mëshirën e tij dhe është i mëshirueshëm, i mëshiron robët e tij, i mëshiron krijesat e tij. E tregon në punë mëshirën e tij. Rahman, i plot mëshirshëm, Rahim, i mëshirueshëm. Mjeshtër i madh, po tregoj mjeshtërinë e tij me punë, me arkiva, do të thotë me arkitekt. E tregoj me projekte të ndryshme. Kështu e ka kuptimin Bismillahi Rahmani Rahim. Po,
Bili ku ta qelli Koranin kush din arabisht me lexua, edhe kaligrafia arabe e ka mençurinë e vet, shkrimi arab. Në Koran shkruhet aty B, S, M, pa elif. Normal, me shkrim thjesht, duhet me bë B, elif, hemze, S, M. Po në Koran ky elifi nuk ekziston. Pse? Pse? Kanë thënë komentatorët e Koranit, është hek elifi me leçue thonjën e bismillahit sa më shpejt edhe me arrit mëshirën e Zotit sa më shpejt pa pengesë të elifit. Se elifi që ka pengesë si barierë. E të këtu dhe bismillahi në fillim, elifi nuk ekziston. A në vendet tjera, po, ekziston. Në suratun Naml, Sulejman a.s. e ka dërgu Belkisës në Yemen, mbretëreshës, innehu min Sulejman, kjo letër është për Sulejmanit, wa innehu bismillahirrahmanirrahim, dhe të shkruan me emën e Allahut gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. E prandaj, me pas bereqet në shtëpi, ju nanat, ju motrat, kur filloni me gatua, bismillahirrahmanirrahim. Kur filloni me pastru shtëpin, bismillahirrahmanirrahim. E qëtë fëmijën e gjumë, hajde bismillahirrahmanirrahim. E për sjellë dhe shkollë, hajde me nanën, bismillahirrahmanirrahim. Ha? Mja ngull në kokë fëmijët, po, fjallën e Allahut, bismillah. Me emrin e Allahut, shka është një gjithë mëshirshëm dhe mëshirëplotit. Kjo është kultura jonë, kjo është identiteti jonë fetar, prandaj nuk ka këtu ekstremizëm, nuk ka këtu problem, dhe duhet të krenohemi me këtë fe që e kemi. Kjo ishte si hyrje, introduction, pak si brainstorming, profi edhin e për dhe Agji Femiu, edhin kush edhin anglishtën dhe studentat, pak me nëzhe motorin e trunit, pak për me hi në temë. Allah i shpërblet. Motrat të ndershme, besimtarë të ndershme, ma vlezër o djemë 3. A pe dini ju për çka jemi sonte na këtu? Dashta po, dashta jo. Sonte na jemi të bu këtu me fitu energji pozitive. Jemi të bu këtu me marrë energji pozitive nga Kurani i madhnushëm. Këto ajetet çka i lexoj, hoxha ynë, doktor Berat Hashani, ajeti po thot aty, "Law anzalna hadha al-Quran", po të kish zbrit ky Kur'an për një mal, për një bjeshk, prej bereqetit që e ka, prej rëndësijës dhe vlerës që e ka, që është libër me vlerë dhe me bereqet, kjo bjeshk kishte për të qa në dysh, kishte për të eksploduar. La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, kjo bjeshk po të kish zbrit Kur'ani mbi këtë bjeshk, jo mbi njerin, nga modestia dhe nga friga dhe nga dobësia, bjeshka ish qa për gjysë. Çka kuptojmë me këtë ajet? Allah po thot njëjtën ajet, surat al-Hashr, fundi surat al-Hashr, wa tilka al-amthal, shifni, nadribuha lin-nas, këta janë shembujt që na i japim dhe ekspozojmë popujve, njerëzve, la'allahum yatafakkarun, ndoshta meditojnë pak, ndoshta mendojnë pak. Jemi të bu me fitu energji për familje tona, për fëmijët tanë. Jemi të bu sonte me luftu stresin. Jemi të bu sonte me luftu mërzin. Jemi të bu sonte me luftu dopsin. Jemi të bu sonte me luftu të thot jo bekimin, s'kem bereqet kohën tonë, po shkon koha shpet, po roga po hargjohet shpet, po jeta po na shkon, sukses nuk po shohim, e jemi të bu sonte në këtë mejlis me fitu bereqetin dhe energjin nga Kur'ani i famshëm, Kur'ani madhështor. A dini pse jemi të bu? Me fitu energji. Kush na konfirmon dhe kush na tregon këtë çka po flasune, i dashur një jonë, Muhamedi alayhi salatu wassalam. Sa herë që një popull, sa herë që një grup muslimanëve, besimtarëve të buhen me një mejlis ku lexohet Kur'ani, ku lexohet libri i Allahut, dhe e studiojnë atë libër, e komentojnë, e interpretojnë, e mësojnë këtë libër të Allahut dikujt tjetër se si me lexuar, në atë vend ma gjithama qaumun fi bejtin min bujutillah, sa që të buhen me një shtëpi të Zotit, me lexuar, me studiuar, me analizuar, po,
o jetluna kitab Allah, o jetë darasuna u fima bejnahum, e lexojnë librin e Allahut dhe studiojnë mes tyre, illa, ta shka bot në të mëgjlis, hafethumul melaike. Këtu i kemi në sonë të melaqet, engjujt. Engjujt nuk shihen, për jeni krijes de facto. Ata jenë prezent me neve këtu. Edhe me ndëgju, qka po flasim na? Me ndëgju Kur'anin. Prej bekimit nga friga që kanë engjujt dhe respektin ndaj Allahut, ata e ndalin fluturimin, ata e ndalin lëvizjen dhe ulën në këtë mëgjlis. E bënën i mend tani ju, mesin ton me pas disa mesafir special nga Allahu xhaleshanuhu, çfarë mëgjlisi është ky? Mëgjlis plot bereqet, mëgjlis plot bekime, mëgjlis plot energji pozitive, sepse kemi në mesin ton një krijes që na si besimtar musliman besojmë. Ekzistojnë ata. Jenë krijuar në mënyrë speciale, as nuk han, as nuk pin, as nuk martohen, po vetëm i kryjnë obligimet e Allahu xhaleshanuhu. Disa prej atyre engjujve jenë me mia, disa janë caktuar, secili prej nesh e ka krahun e djathtë një engjull për mi shkruajt veprat e mira, krahun e majt e kemi engjullin tjetër mi shkruajt minusat tona, e kemi një engjull pas shpine, rona zot, diçka në rrezik të hec, mos po vrohemi diçka, e ndalisht i vete me këmbët e tua, jo, të ka ndalë me leku, me laqje. Për para duke hec, të shme thuj kry çkallëve të poshtë, Allah shpëtoj, engjulli, me lejen e Allahu xhaleshanuhu. Po kemi edhe engjullin e vdekjes, na jemi musliman, kur vjen koha, ai engjulli special, ushtari i Allahut vjen edhe ma merrmo shpirtin, edhe ja dorëzon Allahut xhelle xhelaluhu. Kemi engjull special që janë të obliguar për me kontrollu atmosferën, gjithësin, kozmosin, për me rashi, po për me rejt mi dirigjua, mi menagjua rejt, bereqetin, tokën, e kështu me radhë. E kemi edhe engjull special që vinë për mejlise, mesin ton, për me ndëgju Kur'anin dhe me ndëgju dersin. Kjo ishte privilegji nëmër 1. Privilegji nëmër 2, qka është? Illa wa nazalat alayhimus sakina. Këtu tani zbret qetësia dhe bekimi i madhit Zot. Mejlisin e Kur'anit, aty zbret bereqeti, zbret qetësia. Këtë s'mon me kuptu çdo kush. Po kupton ai i cili ka punë me Kur'an. Ai i cili e çon jetën e tij me Kur'an, o mëson dikujt tjetër Kur'anin. Aty e kupton veten se ai sot 1 orë, 2 orë, 3 orë ndajti në klasë, ndajti në xhami, edhe me tërë atë energji pozitive, subhanallahu thush, ka ky insan, ka kjo, ka kështu. Mos habit. Është sekreti special, zbret nga Allahu xhaleshanuhu, ajo energjia pozitive. I kemi në antenat tona shpirtit, e ky shpirt kur lidhet me të madhin Zot, zbret. Ato valët, ato rrezet, e ti nuk i shohish. Sikur se rrezet e radios, rrezet e valët e telefonit, apo i shohim ne? Nuk i shohim. Po ekzistojnë. Kështu është edhe, po, ekzistenca e qetësisë, apo zbritja e qetësisë nga Allahu xhelle xhelaluhu. E në këtë qendër të bereqetshme, po përgëzoj juve, që i madhi Zot ju ka nderuar juve me një kryesi, e me një lider, e me një lidere, e me një imam, të cilët e kanë dertin e këtij komunitetit, që shpenzojnë kohën dhe ditën dhe mundën e tyre, pa e kursye, pa e qitë në laps, se me bë me marë lapsin del matematika ndryshe, të gjithemi. Po i madhi Zot, ai e din se si mi pagu motrën ton, Susën Ermize, dhe hoxhën ton, kryetarin Fatmirin, dhe ndihmësat e tij, bordin e tij, e imamin tuaj, se sa po punon për këtë shtëpi dhe për këtë qendër. I falenderoj Allahu xhaleshanuhu shpirtërisht që ju ka bërë nasip juve këta me qenë mesin tuaj. E prandaj për juve kërkohet edhe prej neve mu lut për këta, me bashkëpunu me këta, dhe me shfrytëzua sa janë gjallë e sa janë shëndosh dhe mirë, dhe me prezentu në klasat e tyre, në mësimet e tyre, në ligjeratat e tyre. Sepse kjo qendër, kjo vatër, o djemtri, o motrat të ndershme, o vajzat e mia, po këtu prodhohet energjia pozitive. Fëmijët tanë, na vetë, gratë tona,
jemi të stërmbushur me gajle, me problemet jetës. E apo do një më bo servis pak më qetësua pak, e janë këtu. E janë këtu në këtë vend, se këtu do të gjeni ato që ka po ulumtoni. Dikush po ulumton kënaqësinë mas pasurisë. Pasuri, kompani, projekte, mirë po është njeriu më i mërzitur. Është njeriu më i stresuar. Nuk e ka arrit atë kënaqësinë, atë qetësinë psiqike dhe shpirtërore. Po dikush po ulumton mas makina, modele ndryshme, po akoma se ka arrit atë kënaqësinë. Po dikush po lumton për vajza, apo për djem, po përsëri nuk është i kënaqur dhe nuk është e kënaqshme. Pse? Thënë, produkti dynjas, problemet e dynjas, anësore, sekondare, numër 2-3, e kanë anashkalue numër 1, dhe kanë bë kërcim, dhe me thonë e kanë thy ligjin, e kanë prish fizikën e Kur'anit. Pse kanë prish fizikën e Kur'anit e fesë? Sikurse me marë tani pullat e kësaj këmisheje, po me qift pullën e parë në vendin jo të dorë, e del jaka kështu del fund. Nuk del e parë kështu, po del kështu. E problemi, qka duhet me bë tani? Duhet një operacion me bë, duhet një reform me bë. Qka me bë reform? Më nalë pak, me korrigju veten, e kadale pak me korrigju, a e kam mirë në mendimet e mija? A e nduke shku këta mendimet e mija mirë? A e në harmoni me fjalët e mija? Sjelljet e mija? A e në harmoni me fjalët e mija? A e në harmoni në pajtim me fjalët e Allahu Gjellëshanuhu? Po, elhamdulillah, jo operacion, reforma, servis, pa tjetër. Dhe tani shëndrohet jetën njeriut në një laborator. Laboratorët i bon testime, bon shumë eksperimente, dhe pas një kohë del rezultati se kjo është langu i dëmshëm apo është i dobishëm. Edhe njeriu kur e korrigjon veten, e qet me peshorën e Kur'anit, çdo mendim, çdo fjalë, çdo sjellje, sot si u solla unë me nanën time? A ishte nana e kënaqur me mua? Mos e rëndova nanën time me fjalë diçka? Babai im është i kënaqur me mua sot? Mos e rëndova me fjalë, mos e ofendova diçka? Mos u nervozu babai diçka prej meje? Këto pyetjet i lutem shtroni vetes, dhe pastaj shihni përgjigjet ku jeni. Ne jemi musliman, o djem. O vajza, motra, ne jemi musliman, edhe pse jetojmë në Norvegji në perëndim, na nuk asimilohemi, nuk tjetërsohemi. Na duhet me rujt identitetin tonë kombëtar, shqiptar, po edhe fetar. Prandaj, nëse këta nuk tregojnë kujdes dhe respekt për prindërit e tyre, ju duhet me tregu respekt për prindërit se e keni me bërgj fetar, kuranor dhe profetik. E keni me bërgj. Dhe nëse tregosh jo i respektueshëm ndaj prindin, ndaj nanës, ndaj babës, vaj halli për tyje, ku për tyje. Kime shku poshtë. Sukses s'kime pas. Dritë s'kime pas jetën tënde. Çdo gjë ka me shku anti, ka me shku në rrugën e kundërt. E prandaj, sa baba gjallë dhe nana gjallë, o Zot, mos më ndaj nga bekimi i tyre. Mos më ndaj, o Allah, nga bekimi i nanës dhe i babës. Lutju Zotit që baba njerë dhe nana me të përkëdhel tyje me tha, hajtë bre bia jeme, hajtë bre djali jem, prifte mbara, sukses inshallah, njëherë nana me të marë ty, me të përkëdhel dhe mu lutë për tyje, për ti lindish për s'dyti herë. Ti ki energji sa shumë persona tjerë nuk jenë në atë nivelin tanë. Pse lutjet e nanës dhe të babës, bekimi i nanës dhe i babës, ty të bënd të fortë. E ka ha morëm në këtë energji, e morëm prej Kur'anit. E morëm ku prej Kur'anit. Krishterët, qifutët, hindusët, budistët, po pagant, se kanë këtë bereqet. Vallaj nuk e kanë. Për që të arsye në dëgjojmë vrasje mesin e tyre, dëgjojmë mbytje, dëgjojmë do të gjana, troni blokohet, troni ju të blokohet. Qysh, si? Pse kanë një boshllëk, kanë një zbrastir në shpirtin e tyre, kanë një zbrastir në kokën e tyre. Çka është ajo zbrastir? Është ajo dashuria e Allahut, Gjellëshanu, dashuria e Kur'anit, dashuria e Hazreti Muhamedit alayhi salatu wassalam. Është ajo zbrastir e sjelljeve të mira,
është e zbrastir që këta popuj tjerë mjerisht po lindjen edhe po vdesin, vaj hale para ta xhehenem, do të digjen, se s'po besojnë, po vdesin si pagan, po jetojnë si pagan, si mushrik, si idhujtar, po e po vdesin kështu. A na muslimanët, edhe pse jemi mesin e tyre tu jetu, pse jemi këtu tu jetu, na jemi si ambasador. Ju djentri në përshkolla, ju vajzat reja në përshkolla, kini kujdes me sjelljet tuaja, me veshjen tuaj, me fjalët tuaja. Jeni muslimane, jeni pasqyre e fesë, e ke emnin Emine, e ke emnin po Habibe, e ke emnin Yusra, e ke emnin po Suzan, e ke emnin kështu, ti je muslimane. Prandaj ke kujdes prej fjalëve, ke kujdes prej veshjes tonë, mos veshje provokative, ke kujdes për sjelljeve tua, prej gjesteve tua, edhe ti djali i mirë, e ke emnin Hasan, e ke emnin Hysen, Mahmud, Ahmed, ki kujdes se si po sillesh në shkollë, se si po sillesh me shokët e tu, me profesorin tënd, apo gënjen, apo po shkon me kohë në klasë, apo përdor cigaren, apo drogat, apo diçka runa zot. Po, ki kujdes se je musliman, je ambasador je. Ambasadori i Shkupit e i Kosovës kur vjen këtu në Norvegji, duhet më konë shembull për qeverinë e Norvegjisë, duhet më konë top monster me qenë. Pse? E kemi njeriu më të përgatitur. Jemi këtu në mezhlis sonte me marr energji pozitive për shkollë, me marr energji pozitive për në treg, me marr energji pozitive për marketin ton, për kompanin ton, po dhe për shtëpiat tona. Se jemi lodh, lufta ideologjike po zhvillohet, mi luftua dhe mi coptua muslimanët. Po luftohen familjet, po luftohet morali, po luftohet nderi, po luftohet etika, po luftohet vlerat e mira. Nëpërmjet këtyne telefonave, nëpërmjet programeve të ndryshme, prandaj duhet na me forcu imunitetin ton. Për kuptoni fjalën imunitet? Jo imuniteti shëndetësor me vitamina, po imunitetin shpirtëror. Imuniteti i rinis sot në Perëndim, po edhe në Arabi, edhe vajzave atje në Arabi, studenteve të mia, edhe djemve, ka ra poshtë, po infektohen shpejt me rrymat të ndryshme, po shpejt po tjetërsohen, u konë vajzë e mirë, u konë vajzë e ndershme, ka falë namazin, ka qenë shumë aktive, shumë e sjellshme, mirë po tani, po ka fillu pak me hi vetja në begeni, ka fillu pak me dalë për shpijes, pa leje prindit e pa leje babës dhe nanës, ka fillu tani makinën e merë vetë, kur donë e kthejet vonë natën në shtëpi, po liria absolute, demokracia, shkolla, perëndimi, globalizmi, këta jenë smundjet, mikrobet e luftës ideologjike. Çka janë këta smundjet? E keni kujdes, jemi musliman, kemi arë këtu me marë energji pozitive. Wallahi krejt Norvegjin, krejt botën me shetit, së në gjoni këtë energji, së në gjini këtë energji pozitive, vetëm rreth sofrës së Kur'anit. E prandaj, kur të lexohet Kur'ani, kur merr një ftesa, e janë me mësu Kur'an, te profesorësha ju e ndershme, te hoxha ju, te imami ju i ndershëm, te kryetari ju i ndershëm, kush e ka bë gati veten për shërbim, po e jani, mos pritoni, e forconi imunitetin. E forconi imunitetin tuaj dhe inshallah këtë imunitet keni mja përcjell këtyre gjeneratave nëmër 3, bebeve, foshnjeve. Prandaj, mos u tjetërsoni, mos u asimiloni, mos e shpërlani trunin, për mbajuni me këto vlera dhe jeni krenare jeni. Pse jeni krenare? Pse jemi krenar? Pse i dashtu njën Muhamedi alayhi salatu wassalam për thot, el imamu ra'in, imami lideri, qeveritari është përgjegjës, je përgjegje, ka përgjegjësi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ka me dhënë përgjegje të Allahu për pozitën dhe punën që e ka marë. Po, wa el mar'atu ra'iyatun, edhe gruaja është përgjegjëse dhe është përgjegjëse dhe do t'je përgjegje të Allahu për menaxhimin e shtëpisë dhe pasurinë e burrit se si e ka menaxhuar.
a ka menaxhuar mirë apo jo. Punëtori në kompani është përgjegjës për pasurinë dhe punën dhe pozitën që ka e bën. Dhe nëse nuk e kryen si duhet, do të jetë përgjegje. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Të gjithë jeni si bariu çka interesohet për kopën e tij dhe do të jep përgjigje për ato delet para zotëriut të tij. Prandaj na kemi përgjegjësi o djem. O vajza, na kemi përgjegjësi e na nuk kemi si të tjerët. Jemi në perëndim, shqyr Zotit, Allahu e ka shkruar që unë të jetoj këtu, të lindi këtu, të edukohem këtu, po fal Zotit që jem nga familja muslimane, fal Zotit kam identitetin tim fetar islam dhe unë nuk pranoj më tjetërsu. Nuk pranoj unë me marrë një djalë krishter për borë. Nuk pranoj unë më njoftu me një njeri i cili nuk është musliman. Kushti numër 1 me qenë fejës sime, fejës islame. Nuk pranoj diçka unë me marrë jetën time me qenë shkaktar. Ajo vajz apo aj djalë me shkatrua shtëpin dhe bereqetin e shtëpis. Gjunah e kije, haram e kije, gjunah. Në katë. Ki me humbë çdo gjë. Prandaj mëse ngo egon tënde, mëse ndëgjo emocionet tua, Allah e brenon shumë bre pedu për këtë djalë, bre këmëron dashnime, së pëmze gjumë, këta e në vezvese e shejtanit, këta, audhu billahi mine shejtanë rajim, lexoj që ta doa, që ta lutjet, kanë më të hek me izin Allahu Gjeleshanu. Baba dhe nana i kanë kamerat originale pa emocione, ata duhet me studiu 3D, apo dhe në vajzën 3D, më bojnë qizimin, a bën këtë djalë për ty as bën. Never ever, kur mos vendosni ju me bo decision making process, na e kemi në leadership, e këmë shkrujt një liber për leadershipin e suksesshëm, si bëhet vendimi, kur jemi emocione nuk bën fare me marrë vendime. Truni blokohet, edhe psikologët e flasin kështu. Kur je i shqetësuar, nuk guxon me marrë vendime fare. Kjo është edhe në islam, o vllazën a dini, në fe e kemi. Kur o mëftia hoxha, i shqetësuar nuk bën me dalë para xhamatit, me dha ligjërata. Se gabon. Kur është hoxha i uritur, nuk ka ngrën, nuk bën me dalë para xhamatit se GPS-i nuk punon mirë. Mëftiu nuk bën me dhënë fetva përgjigje kur është i uritur. Kadiu gjykatësi nuk bën me prej gjykatën. Mirë, keq, kur ai ka probleme shëndeti, ka nevojë me shku në banjo me prish abdestin, nuk lejohet me islam. Shifni këta vijat e kuqe. Pse? Është pyetje me marrë vendime. Prandaj, me emocione mos merrni vendime. Këshilloni me prindërit tuaj. Merrni pëlqimin e këtyre. Këta anglezë kanë një fjalë blessings, my parents, blessings me marrë bekimin e prindërve të mi. E na e kemi razillëkun e babës dhe të nanës. Apo jemi qartë shka përplasë i vazha? Apo jemi qartë i kuptushëm? Allah ju ndërë. Nuk pëzgjatje ma shumë, të ta përfundoj, pas të japim edhe derën e pyetjeve dhe përgjigjeve. Po vim në konkludim, krenohuni me islamin, krenohu me shamien tënde dhe me havalen tënde, me hijabin tënd, krenohu me namazin tënd, o djali mirë, krenohu me agjerimin tënd, krenohu me pastërtin tënde, me higjienën tënde, bëhu shembull për ata kolegët e tu në gjimnaz, në fakultet, në universitet, me pastërti. Me pastrimin e dhëmbëve, me pastrimin e trupit tënd, me pastrimin e rrobave tua, t'jesh mostër shembull për mashallah, ku qon jo me të ngërmua apo nga ti me dal diçka një arom, çka bosh jo i dëshirueshëm për shoqërinë. Muslimani është i pastër. Muslimani është kulmin më të lartë të higjienës, si higjiena morale, etike, shpirtërore, po dhe higjiena pastërtia fizike dhe jashtme trupore. Kjo është islami jon, kjo është marifeti jon, që na krenohemi para norvegjezve, zviceranëve, gjermanëve. Na jemi për më integru, po jo më shkri, jo më asimilu. Çka është mirë, mirë se vjen, çka është keq, faleminderit, nuk ma lejon feja, nuk ma lejon, po tradita, nuk ma lejon familja. Dhe përqendrohu kështu gjerë në vdekje.
gjerë në vdekje. Kime qenë fitore, kime korë fitore, me këtë qëndrim stabil, jo labil, jo. Këta e në vjetë kuqe, këta e në kriteret, këta e në kushtet e mija. E ku i fitojnë këto marifete, ku i marën këto bukuri, këto vlera, këtu në këtë qendër. Shkollat këtu nuk po ka edukat fetare, nuk po ka edukat fetare islame, as Kosova tjetëra nuk po lejojnë me hi mësim besimin fetar në për shkolla, nuk po toleron qeveria Kosovës, po se qeveri, po flasin qeveri sekulare, po laike, nuk po pranojnë. A 97% Kosova jenë musliman, shqipni çfarë padrejtësi na bëhet. 97% prej 1,5 milion populata që e kemi, na nuk kemi drejt me fut mësim besimin e për shkollat tona. Shqipni çfarë zullumi, çfarë padrejtësie, jenë duke na bë bota tërkombëtare, komuniteti ndërkombëtar, po edhe pastaj edhe liderët tanë sekular dhe laik. E kjo është lufta ideologjike globale për me luftu muslimanët dhe islamin në Arabi. Po, në Arabi, atje peshin i luft transpondalen, po i luftojnë arabët, po ushtarakisht, po po i kolonializojnë, po i imperializojnë, po bëhet keq përdorimi i trojeve arabe dhe pasurive resurseve natyrore nga fuqitë e mëdha në emër të demokracisë, në emër të lirisë. Po bëhet krimi, zullumi më i madh. Lufta në Gazze, nëna tona, motrat tuaja, kemi pas sa gjakderdhe kanë bë krime, këta fuqitë e mëdha, e këta qifut, e këta po kundërshtarët dhe hasmit i Allah dhe i pejgamberit. Krejt bota heshti, vdiq bota. Vdiq gjykata ndërkombëtare për drejtësi për krime lufta në Hag. Vdiqën Kombet e Bashkuara. Vdiq zëri i arsyes, vdiqën të gjithë para Gazës. 2 vite masakra. Jemi lodh duke pa këtë gjendjen, jemi lodh shpirtnisht edhe nana Arabia aty. El Jazeera ditë e natë mu ka stresua koka kur po shoh lajmet, nuk po bëjnë çaj me pi kur po shoh lajmet e Gazës çka po bëhet pa drejtësia. E ju jeni ambasador të fesë islame, në raste të duhura duhet me ngrit zërin kjo pa drejtësi. Krim ndaj humanizmit. Dhe Norvegjia, Suedia, Belgjika, këto shtetet skandinavike në përgjithësi, jashtë që kemi mujtë na me pa, kanë qenë pro-Palestines, jo kundër Palestines. E kanë denoncue këtë krimin e tyre që e kanë ba. Na nuk jemi për luft, na jemi paqësor, we are peaceful people. Kuran, na jemi popull i selamit. Pse themi selamu aleikum? Peace be upon you. Paqe dhe mëshira Allah qoftë mbi ju. Unë po ta garantoj paqen, mos u frigon nga unë. Ku t'jap selam, unë do thot po ta garantoj paqen, mos u frigo prej meje. Shifni çfarë fe kemi. Lufta, kur na imponohet lufta, normal na duhet me mbrojt veten. Edhe Serbia atje në Ballkan, kur na sulmojnë Srebrenicë, motra tona, nana tona, bëni masakra, bëni genocid, po u desh me dal, me njerë, vetë mbrojtja, gjihadi, që është normale dhe shkruar në Kur'an. Në atë moment kur rrezikohet nderi, dikush mundohet derin me ta ndyt, me ta njëllos, pasurinë me ta sulmua, tokën me ta sulmua, shtëpinë me ta sulmua, ti e ki gjuna me shujt. Tut dhe ti me luftu me mbrojt veten. Kjo është shumë normale kjo. Self defense. Çka do të thonë karate, kush pas o djem bi juve karate shkencat e judo ose kung fu, po self defense, vetë mbrojtje karateja. Kinest martial arts, kush e studion, nuk ka me sulmu dikon tjetër. E këshilloj edhe juve vajza, keni më habit sonte, dhe vetë djem me mësu martial arts, Chinese martial arts. Po për vetë mbrojtje. Në Somali edhe në Sudan kanë hap disa institute, dashra gajosh dhe HFMI, po vajzat e reja me shamia, po studion judo, karate, edhe po kickboxing ta gjana se kam një djalë bokser e kam, aty Allah e rujt e tash për pilot për mëson, i kam mësu pi ati shumë gjana, edhe ju do të më mbrojt veten. Në rast se dikush ton me manipulu me lujt, dalim, stop. Kjo nuk ka dhon, kjo nuk ka terrorizëm, kjo nuk ka radikalizëm, kjo është self defense, vetë mbrojtje. E prandaj Islamin e kemi qaq bukur, qaq lezetshëm, vetëm kur vim në këto qendra e kuptojmë Islamin e bukur. A nëse nuk vim,
Nëse nuk interesohemi, atëherë kemi me gjahila, kemi me ignorant, zdim asgjë. E prandaj e janë në këtë vend, bëni seminare, bëni tubime, lypni nga hoxhanicat e juaja, nga hoxhallarët e juaj, takime të ndryshme. Sa jemi gjallë, thashë edhe hoxhës tuaj kryesisë dhe juve, mos ta kurseni, konsultime online, videokonferenca tani me projektor, edhe pikatarit, jemi gjendje me majt, takime javore, mujore me ju, për problemet aktuale, me slajda, me prezentime, kështu që ta ngritim imunitetin, në të zbret bekimi Zotit bereqeti, forcohemi shpirtnisht, dhe të hecem përpara në këtë jetë, deri kur ka thënë i madhi Zot, kur vjen koha e xhelit, inshallah me shahadet të gjithë dalim nga kjo jetë. Amin. Ju falenderoj nga zemra për respektin dhe nderin, ju falenderoj nga zemra për dëgjimin dhe kohën. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم